Paraqitjet e shkëlqyera të ekipeve të Akademisë Vllaznia edhe në ndeshjet e turit të dytë të Kupës së Shqipërisë. Të dy ekipet tona, si ai 17 vjeçarëve edhe ai 19 vjeçarëve, kanë arritur të fitojnë edhe në ndeshjet e radhës dhe të kualifikohen për në gjysmën finale të këtij kompeticioni. Një rezultat ndoshta surpriz për shumë kënd, por Vllaznia u 17 ka treguar vlerat e saj në takimin çerek final të Kupës së Shqipërisë, teksa ka mundur 2-1 Tiranën dhe është kualifikuar për në gjysmën finale. Fakti që luante ndaj skuadrës më në formë të kampionatit e bënte disi të vështirë fitoren për Kuqe Blut, por nuk ka ndodhur kështu. Skuadra Bardhe Blu ka shënuar në pjesën e parë me ante të Çerenit në minutën e 35 dhe pjesa parë do mbylloi me këtë gol. Në të dytën ndodh mrekullia. Në minutën e 51 ka qenë me sfushori Muliu që ka barazuar shifrat. 10 minuta më vonë skuadra Shkodrane do fitonte një 11 metrash, i cili është kthyer në një gol nga futbollisti Pusi. Deri në fund me pas nuk ka patur golat e tjerë dhe kësisoj Vllaznia u 17 ka fituar 2-1 duke u kualifikuar për në gjysmën finale të Kupës së Shqipërisë. Një sukses ky për skuadrën e drejtuar nga trajnerit Bizi Ekadia, teksa të gjithë futbollistët kanë bërë një paraqitje shumë të mirë. Por spikati sërish portieri 14 vjeçar Tomas Kiri, i cili me disa pritje të shkëlqyera që ka bërë, ka kontribuar në fitoren dhe kualifikimin e skuadrës së tij. Ndërkohë Vllaznia u 19 ka arritur të fitojë ndaj Akademisë së Futbollit me rezultatin 1-0. Ndeshja ka qenë e fortë dhe kryeqytetësit kanë mundur të rezistojnë Kuqe Bluve deri në fund. Rastet e krijuara gjatë gjithë lojës nuk janë konkretizuar dot nga sulmuesit dhe duhej një mbrojtje si repaj që të bënte atë që duhej, të shënonte në minutën e 87 dhe të kalonte skuadrën e tij në turin tjetër. Në këtë mënyrë, të dy ekipet e Akademisë Vllaznia janë kualifikuar për në gjysmën finale të Kupës së Shqipërisë dhe tashmë duhet të presin hedhjen e shortit për të mësuar kundërshtarët e tyre.